Humbjesa e kufizimeve anti-Covid për turistët që duan të vizitojnë vendin tonë ka ndikuar në mbarvajtjen e sezonit turistik. Kreu I shoqatës së hotelerisë turizmit, Durrës Xhepa, shpreh se në bregdetin tonë gati 60 deri në 70% e kapaciteteve tashmë janë të zona. Por duket se ky sezon është shoqëruar me një risi. Në dallim nga vitet e paraardhëse, kur rezervimet bëheshin muaj më parë, tashmë kjo praktik ka ndryshuar. Operatorët turistik shpresojnë që ky sezon veror të normalizojë situatën pas dy viteve të vështirë, megjithatë problematikat nuk kanë munguar, që duket se do t'i shoqërojnë edhe në vazhdim.